Përshëndeti, jemi në këtë konferencë live me presidentin e Partisë së Lirisë, zotin Ilir Meta. Zoti Meta, fjala për ju. Faleminderit. Krimi monstruoz i vrasjes babait të dy fëmijëve në Pogadec, që u fshe dhe u manipulua nga narkopolicia dhe përmërënd akoma që u relativizua nga drejtësia re e Ramaformës, e cila liroi në sallën e gjyqit 3 nga 4 bashkëpunëtorët e vrasjes, është një ngjarje shumë e rëndë dhe të rënditse që revolton dhe rrezikon çdo shqiptar. Përpjekja tinzare shtetërore për të mbuluar një vrasje të paralajmëruar është prova më e freskët se në këtë vend nuk sundon shteti ligjor, por shteti i krimit, që inkurajon, mbulon dhe amniston krimet e gjobaxhinjve të rilindjes dhe bandave të tyre kriminale të bëra njësh me pushtetin dhe policinë. I shpreh solidaritetin më njerëzor dhe ngushëllimet më të ndjera familjes Proga, që humbi pavesisht njeriu në tyre dashur dhe që më rënda akoma nuk po gjen drejtësi për një krim të kryer ditën për diell në zemër të qytetit aq paqësor të Pogradecit dhe për para syve të dhjetra qytetarve. Ky krim monstruoz provon edhe njëherë fytyrën e urryer të narkopolicisë qeveritare, e njëta që vrau Klodian Rashën të gdera e shtëpis dhe që manipuloi edhe atëre vrasjen duke i shtuar një pistolet si shkaktar i një konflikti me policinë. Qartazi, policia e shtetit është ndruar në policinë e pushtetit të krimit, që ka humbur vetëm besimin, por edhe misionin, për të garantuar rendin dhe sigurin publike, për të mbrojtur jetën dhe pronën e qytetarëve shqiptarë. Përkundrazi, është zhndruar në strukturën më të rryer të popullit, në dhunuesen më të egër të lirive dhe drejtave të tij, siç e kemi parë së fundmi edhe në protestën e fermerëve të Maliqit të Korçës, në aksin Thuman Kashar, ku prindërit rrihen para syve të fëmijëve që mbajnë krah, në shëmbjen e banesave të lishme në Tiranë, ku banorët nxirren me gaz nga shtëpitë e tyre dhe kudo tjetër. Nuk kemi të bëjmë me raste sporadike të shkëputura, por me vizionin banditesk të shpalur botërisht nga Edi Rama nëpërmjet ministrit të brendshëm në detyrë në atë kohë Blendi Çuçi, se nuk ka zhvillim pa krim. Ktu e ka burimin shkelja e ligjit nga uniformat blu, vrulli i krimit në të gjithë vendin, mungesa e rendit publik dhe rritja e pasigurisë së jetës. Ndaj sot, kemi drejtues të lartë policie, të korruptuar e të inkriminuar, komisariatet të tëra të kriminalizuara që përfshien direkt në trafik droge dhe atentate mafioze që poroziten nga zyrat e policisë si që provuan dosjen Metamorfoza. Policia e bërë njësh me partin shtetë është këtyrë në strukturën më gjigande të patronazhimit, të survejimit, dhe të vjedhjes së votave, si që është provuar e ndosjen 184, gjithashtu të amnistuar nga Ramaforma. Krimi e ka kumbarën e ti në krye të qeverisë. Është kjo arsyeja pse në 11 vitën pushtet, Edi Rama, me ndihmën e narkopolicisë, kanabizoi gjithë Shqipërinë, u hapi portet, aeroportet dhe gjitha rrugët trafikantëve të drogës, bekoi vrasjet dhe atentatet mafioze në qendrat e qyteteve, me parullën hëngëshin kokat e njëri tjetrit, përdori bandat me mbrojtje policore për vjedhjen e votave dhe të konspiroi të gjitha aksionet për kapjen e të shumë kërkuarve. Çdo shtet ka mafjen e tij, por tashmë është bërë botërisht e njohur se në Shqipëri mafja ka shtetin e saj. Ndaj, shporja një orë më parë e kumbarit krimit Edi Rama është prioritet kryesor dhe vendimtar për të gjithë shqiptarët e ndershëm dhe patriot. Ndërkohë, siç e shohim çdo ditë, paralelisht me kapitullimin e shtetit ligjor, ka ecur edhe degradimi i ekonomisë. Turizmi, një nga sektorët më jetik të ekonomisë së vendit, këtë vit është përballur me një krizë të dukshme, që nuk ka lidhje as pak me gjoja sulmin organizuar nga armiqt e Shqipërisë, pasi kryearmiku i Shqipërisë është në krye të qeverisë. Por me pavësin, papërgjeshmërin dhe korupcionin e narko qeveris.
Turizmi po lëngon për shkak të mos mbështetjes nga shteti, që nuk ndërhyn për të frenuar çmimet e larta abuzive, për mungesën e infrastrukturës së duhur rrugore, që i mban larg turistët nga perlat tona natyrore, sidomos në Shqipërinë veriore, verlindore dhe juglindore, si dhe për shkak të mungesës së ujit të pishëm, që ende është një problem madhor, pavarësisht se 11 vite më parë Edi Rama premtoi dhe sigurisht mashtroi se do të jepte dorëheqjen nëse nuk do të garantonte furnizim e ujit brenda një mandati qeverisës. Unë personalisht jam i shembull konkret se si fryen shifrat e turistëve që hynë në Shqipëri pasi çdo hyrje dalje nga Kosova për në Tropoj apo për në Preval apo për në Has, sigurisht që regjistrohem shumë herë si një turist në vendin tim në pikat e kalimit kufitar, e kështu regjistrohen me mira e me mira shqiptar. Dua të dënoj gjithashtu me forcë reprezaljen e qeverisë ndaj bizneseve në fushën e hotelerisë dhe restoranteve që zhvillojnë aktivitetet e tyre në Bregdet, buzliqeneve apo buzlumenjve, apo në për zonë malore, që në kulmin e sezonit turistik po gjobiten arbitrarisht nga 15 dhe 30 milion lek, duke u detyruar me forcë të blenë impjante për përpunimin e ujrave të ndotura, që kushtojnë nga 20 dhe 100 euro, në të kundërt u rezikohet heqja e licencës. Vetëm kaq, po edhe u tregohet se të cila kompani e lidhur me narkoqeverinë do duhet t'i blenë impjantet. Kjo nuk është gjë tjetër, vetë se gjobënje dhe palishmëri. Ndaj solidarizohemi me të gjithë si përmarsit e ndershëm në fushën e hotelerisë Bregdet dhe i bashkohemi thirje sociale e turizmit për t'i dhëmë fund kësaj rapezalje ndaj tyre që po dëmton seriozisht edhe turizm. Njëkosisht, kjo qeveri me propagandën e sajt nevëriqme nuk ndalet së premtuari për rritjet pagave e veçanërisht aton sektorin qytetror. Por në fakt, të dhënat e publikuara për tremujorin e parë të vitit 2024, edhe nga vetin stati, që është një instrument i qeverisë, tregojnë një realitet të ndryshëm atë që ndjejnë të gjithë shqiptarët. Sipas të dhënave të vetin statit, niveli pagës mesatare bruto mujore në rang vendi ka psuar një rënje nga 75.000 lek në muaj në tremujorin e 4 të vitit 2023 në 73.000 lek e 641 lek në tremujorin e parë të vitit 2024, ose me një rënje minus 3%. Rënja më të lartë pagës mesatare bruto mujore e ka treguar paga mesatare në sektorin shtetëror, ku nga 87.000 lek e 864 në muaj në tremujorin e 4 të vitit 2023 vajti 84.979 lek në muaj, dhe në tremujorin e parë të vitit 2024 ajo pati pra një rënje në minus 3.3%. E njëta gjë edhe në sektorin privat, ku ulja është me minus 1%. Qeveria mundohet me propagandën e saj të zbukurojë një realitet që nuk ekziston, si përsa e përket nivelit punësimit, të informalitetit, të shpëndarjes së punonjësve sipas nivelit pagës, si dhe të nivelit të kostos së jetesës. Sipas të dhënave të Instat, janë rreth 1.3 milion të punësuar, por ndërkohë janë vetëm 733.367 punonjës kontribues të sigurimeve shoqërore dhe të tatimit mbi pagë. Pra, janë rreth 566.633 punonjës në tregun informal punës, të cilët nuk janë kontribues të sigurimeve shoqërore dhe të tatimit mbi pagën. Shkalla e informalitetit në tregun e punës mbetet shumë e lartë, në rreth 44% të punonjësve, gati gjysma, që nuk janë kontribues të skemës së sigurimeve shoqërore dhe të tatimit mbi pagën. Informaliteti i punësimit është një nga arsyet më të rëndësishme të të ardhave të ulta tatimore, përsa i përket kontributeve shoqërore dhe të ardhave nga tatimi mbi pagë. Mosmbledhja e të ardhave ka dy efekte serioze negative. E para, ul mundësin dhe të ardhurat për një rritje të pensioneve në përputhje me rritjen ekonomike dhe indeksimin për shkak të rritjes së çmimeve, dhe së dyti, krijon një problem shumë të rëndë social, sepse punonjësit informal aktual në të ardhmen të shpejtë nuk do të jenë përfitues të pensionit, gjë për cilën nuk i bëhet vonë fare kësaj qeverie.
Atëherë, zoti Meta, në lidhje me ngjarjen në qytetin e Pogradecit dhe fshehjen e krimit nga ana drejtuesve të policisë së shtetit, a mendoni se duhet të ketë dorëheqje nga drejtues të lartë të policisë së shtetit? Absolutisht nuk bëhet fjala për dorëheqje, këtu duhet ketë hetime të shpejta, intensive ndaj drejtuesve të policisë, të cilët kanë marrë pjesë në këtë manipulim, sepse jo vetëm ka ndodhur ngjarja, por kanë provokuar një ngjarje tjetër për të spostuar vëmendjen nga kjo ngjarje tepër e rëndë, siç bën gjithmonë rilindja me manipulimet e saj mediatike. Dhe së dyti duhet të hetohet edhe gjyqtarët dhe gjithë ata të cilët kanë bërë një proces farsë duke liruar tre nga bashkëpunëtorët në këtë vrasje. Si komentoni faktin që familja e kryeministrit Edi Rama ka përfituar 224.000 metra katror tokë në Vuno dhe a duhet së pak të hetoj në kohën kur janë ndryshuar dy ligje dhe 7 VKM? Nuk mund të pritet asnjë lloj hetimi nga SPAK-u për Edi Ramën, jo për ato 10 hektarë që ka glabëruar në Vunoe, në gjithë himarën që e glabëroi të tërën edhe si bashki tani, dhe në të gjithë Shqipërinë, sepse SPAK është një instrument i verbër i Edi Ramës, është de facto pjesë e koalicionit të qeverisës që i shërben atij për garantuar pandëshkueshmërinë për gjitha krimet që ai ka bërë në mënyrë të hapur me firmat e tij, si te afera e inceneratorëve, e afera të tjera pa fund, kështu që nuk kemi iluzione për këtë çështje. Rrugëzidhja është reagimi i shqiptarëve për përmbysjen e një qeverie që i vret qytetarët e vet në mes të ditës, siç ndodhi në Pogradec, e siç ka ndodhur më përpara, i vreten mes natës, siç vrau të riun Klodian Rasha, edhe që viktimat i shpall edhe më pas edhe si shkaktar të këtyre ngjarjeve kriminale. Vetëm pak minuta më parë ka pasur një reagim nga kryeministri Rama, i cili duke folur për ngjarjen në rënë Pogradec ka theksuar se policia e shtetit dhe urgjenca kanë kryer punën e tyre me profesionalizëm. Ai thotë se ndjehet i skandalizuar nga ndryshimi i akuzës nga ana e prokurorisë. Absolutisht, prokuroria është nën kontrollin e Edi Ramës, të janë lojrat e ti, nuk është asi çudi edhe të sakrifikojnë një prokuror për këtë çështje, pasi ka patu i reagim të fort të opinionit publik, ndaj këti instrumentalizimit të institucioneve që duhet jenë garante të hetimit, të zbatimit ligjit e të dhënjes drejtësisë. Edi Rama për të shpëtuar lëkurën e vetë, ju dini ka sakrifikuar bashkëpunëtorin më të ngushtë në 10 vite, sidomos fushën e ekonomisë, ishte zëvendës kryeministrin Ametaj, ka sakrifikuar me 10 ministra, u tallë me Ardian Dvoranin, heroin mbarbotror të luftës kundër korrupsionit, duke i dhënë vetëm 7 vota për në gjykatën kushtetuese, ndërkohë që ai kishte gati 90 vota në dispozicion. Kështu që nuk është asnjë çudi don që Edi Rama të flaki, i cili ndoh për të shpëtuar lëkurën e vet, të cilën nuk mund ta shpëtoj dot sepse është ai autori përgjegjësi kryesor edhe për ngjarjen e Pogradecit. A nuk ishte ai edhe për ngjarjen e të ndjerit Klodian Rasha? Ishin vetëm protestat e qytetarëve, ato që imponuan në rishikimin e të vërtetës edhe më pas që të shuan në dorëheqjet e drejtuesve të lartë rendit në atë kohë. Vetëm pak minuta më herët, drejtori Rumbullaku ka theksuar se bllokimi i autostradës Tumankashare është e standardeve A1 dhe nëse ka palishmëri, policia do të veprojë. Mendoni se është e drejtë kjo deklaratë bërë nga ai? Mendoj që policia është zhytur thellë në palishmëri, në një dhunë arbitrare ndaj qytetarëve. Qytetarët kanë të drejtën e tyre të protestojnë, dhe në vend që të kërcënoj qytetarët, zotëria duhet i kërkoj qeverisë dhe ministri i ti që të respektojnë të drejtat e qytetarëve, sepse ajo pronë që ata kanë nuk mund të hidhet në kosht plerave për qefin e Edi Ramës. Edi Rama i merë atje 225.000 vëno, merë sa tjera ndej me emra tjerë, si që ka marë gjithë Bregdetin, ndërsa ata atë copto kanë që e kanë trashëgim nga të partë e tyre dhe askush nuk mund t'ua hedhë si një letër pa vlerë. Faleminderit.